Jemi gati në vazhdim të të zhvillojmë edhe bisedën e parë. Do të jemi në një lidhje të drejtë për drejtë me Pranvera Hysenin, siç ju paralajmërova edhe më herët. Ajo është një vajzë e cila është e apasionuar pas astronomisë, ja ka dedikuar edhe shkollimin pikërisht kësaj fushë dhe ka shumë për të na rrëfyer sa i përket përvojës së saj të deritanishme. Pranvera, përshëndetje. Përshëndetje për ju. Pra nga po na lajmërohesh? Por e mërojmë këtu nga vështëria, nga një fshat i vështëres në fakt, të në Kosovë. Kërkojnë ditë që nuk e kishat pa mundur të vinë në studio për shkak të kushteve atmosferike, për shkak të borës që ka ra. Mirë po besoj që do të kaloj mirë edhe për me Skype. Ska problem, jemi shumë mirë edhe kështu, po komunikojmë, po dëgjohemi dhe kjo është me rëndësi. Në fakt, disa herë gjatë këti vitit të janë pamundësuar, le temi gjatë vitit të kaluar tashmë, sepse ende nuk kemi mësu që kemi kalu në vitin e ri, të janë pamundësuar udhëtimet edhe planet e tua. Di që për shkak të pandemisë kemi mbetur 6 muaj në një vend, fatmirësisht në një vend të bukur, si që është Australia. Po është vërtet, gjatë vitit 2020 kam pas planet shumëta edhe kam pas dhe të të optimet shumëta që kam kryer disa prej tyre edhe nuk kam arrit për shkak të pandemi, sepse gjithë shka kështu filloj shumë paprit masë dhe gjdo personë dhe gjdo njëri edhe gjdo aktivitet ndikua nga jo. Unë në atë ku në muajin mars të vitit kaluar isha në Azin, një klindore isha në një ishull të Malajzis, ku isha duke kryer një udhëtim në Azin një klindore, në Tajland, në Kambuq, në Brunei, në Malajzi, edhe më pas dhe të këthimi në Kosovë më bëj pa mundur dhe erda të këtë shkova në Australi, ku më pas mbejta vetëm 6 muaj atje, edhe të se në plan kësa të qëndroj vetëm 2 muaj. Mirë po ka qenë me të vërtet interesant, ka qenë eksperiencë mundem e të paruar, pasi që kam pasur rastin që dhe ta vizitoj Australinë dhe disa vende atje, edhe pse muajt e parë në fillim kanë qenë me të vërtet strikte për shkak pandemis, dhe të kam qenë rrëfyruar të kaloj po ashtu edhe një izolim prej 14 ditësh, pasi kam fku në Australinë. Mirë po, gjithë shka dhe të ka kupirë, edhe nga Australia më pas kam në shëba, pasi që në Kosovë ishte akoma i pamundur se ishi kufitën për dhe që në shëba po ashtu prova se të master në shkenca planetare, kështu që këthimi në Kosovë nuk u për i mundur dhe i tash dhe të të djetëtur të vitit kaluar dhe akoma gjithë në Kosovë dhe disa dit edhe ndoshta nuk ka të poa me përstashme të të tëjnë në një kohë pandemijës si kjo, mirë për ishte përësia ime vetëme që të vijë dhe të tëjnë familjen pas një vitit e gjysëm. Do doja dija pak për fillimet e tua, Pranvera, duke qenë nga një vend i vogël, si që është Kosova, akoma më shumë si që është Vushtria, ta synosh të bësh astronome, do të është një tendencë e madhe, si adole, sepse ndoshta është një dëshirën e shumë kujtë, kjo fushë, kjo profesion, me gjitha të dije se vend ju nuk është se i ofrën këto mundësi. Sigurisht astronomia është një ndër shkencat më të pazhvilluara këtu tek ne në Kosovë dhe është një ndër shkencat që kam arrit ndoshta me pas një bazë shumë të madhe por isht se një student në një shtet më të zhvilluar që mund të jetë. Prandaj unë me astronomi kam në njëra matë ku në 2015 para 6 vitesh kam po ashtu edhe organizatën astronomisë në Kosovë dhe për mes të sa teleskop të optik që kam arrit që kem të natë nga asë tërkom tonë. Kam arrit që edhe të zhvilloj disa aktivitete Kosovë, të të vrojtimet, shme publike, si dhe në shkolla, edhe jam tu që pas këtë aktivitetet të popularizoj sa të pak astronomin, partë në organizatë në astronomisë. Mirë po, pa dyshëm që kjo ka qenë të një njësë edhe një fillë. Mirë po, për dësht me pëllumtime, mësoj më tu për rrëdhë kësër, se pra të lopë më tepër, më është dërë që të zgjedhë dhe që të ka një vend tjetër të vazhdoj studimet, që të këtë rast kam zgjedhë shtetë të shkuar atë analitikës, ku janë të kryer studimet master, ku ushen e shkencave planetare, dhe që synoj që më tutje pashtu të vazhdoj e vetë
për në klonat, por në këtë fush, e që t'ja kontributin të më në këtë shkencë, mirë për qdo herë dhe të duke e mbështet Kosovën, edhe duke shku që t'kim akoma më shumë të rinjë që të të studiojnë në rrëdhë kësaj fushë, që të paktën edhe ne si të tënë që jemi ka të pogëllë edhe ka të ri, i jemi të tëtë për shkencën astronomisë, edhe kemi mundi që edhe ne të të bëjmë pulumtime edhe të bëjmë publikim të rrëdhë kësaj. E kuptoj. Ndërko, për astronomët kam përshtypjen se pika më e lartë ku mund të arrijnë në tokë, le të themi, është tek NASA, tek ato, gjitha ato aparatura të cilat i posedon NASA. Ndërko, i ke pa nga afër, i ke shke, le të themi, dhe ke pa që mundësi edhe të komunikosh edhe me astronautë të tjerë të cilat punojnë në NASA. Sigurisht Shëbatje një ndështetë dhe të tëtë më të fuqishme në botë, është një superfuqi që investon dhe të tëtë miliona dhe të tëtë dolarë qëto vetë në këtë fush, në fushën astronomisë dhe të eksplorimit hapsirë, sepse të dyja të dalojnë. Unë, petë se dhe të kam pasë rast të shumë nga qendrat astronomike dhe të observatorën ka ku kryhen objektime qëpre dhe bëtë për kulim të pashdueshme, kam pas rast pashtu të vizitoj të nga qendrat e nësës nga përët bërë dizajnim edhe mundi shumë raketave dhe anijeve kozmike që ka të fonë në hapsirë. Kam pas rast të pashtu edhe të so live dhe një lasë një anije kozmike nga qendrat e nësës Kennedy Orela që ka qëtë para disa vitës. E të është të përtet interesant me i patë që po makineri që dhe të nëhen nga ingjinerë të ndryshëm që kërën të të hullimtimu të ndryshme. Disa të thot janë, kanë të thot qëllim studimi të thot tokës, nga orbita tokës, të të tjera kanë qëllim të thot eksplorimi të planeteve të tjera, të tjelet, e kështu më thot mirë, por është të vërdet interesant me i patë gjitha këtë makineri edhe se me patë të që të madhësi e të vërdet kanë, sepse janë të vërdet shumë të mëdha. Edhe pa dyshem që takimi me astronautë dhe NASA ka qeni interesant, ka pasur rastin të kohë me astronautë dhe misioneve të ndryshme hapsinore, përfshirë të astronautët dhe misionit Apollo të viteve 60-ta që në ato të pashtu të zbarku si përfaqin e hënës, edhe pashtu astronautë që kanë qëtuar dhe të muaj të në stacion hapsinore në dërëtarë, dhe është gjithmonë këtë i me i dëgju historit e tyre, se si pregojnë dhe të pryturimet që kam pasur, është ka të shem një eksperiencë shumë interesantë, të pas një mundësi të tjilë, që jo rral herë të pushë, që të ketë mundësi të pryturojnë të tjire dhe të shodë dhe të të pokën nga herë, mirë ka qenë knasi e vërë që munduon që të prezentoj edhe vetë vendin të këtyre figurave publike që edhe ata të dëgjojnë të pushën të keni idejës dhe të takë qenë për Kosova në hartë të botës. Interesante shumë gjithë kjo eksperiencë. Jo, tja, me gjitha të pranvera, doja dhja, cilat janë planet e tua, përveç shkollimet që përmende që jenë në përfundim të master dhe në synimet e tua, është edhe doktoratura, po do të gjesh një vend të sigur të pune, dikur në përbot, apo kendo një plan për Kosovën? Sigurisht, planet e mija vazhdimisht përveç planeve personale, gjithmonë kam qëllimin që të jap kontributin edhe të ndihmoj vendin tim, qoftë edhe nga distanca. Do të thotë, unë do të fokusohem më tepër në ulëmtime të ndryshme të trupave të vegjël qiellor, të asteroidëve, të kometave. Do të thotë, kam për qëllim që të të rastin të monitoroj të gjitha këto të qiellor përmes të një teleskop, të sofistikuar të një observator astronomik, apo të punoj dhe tëtë në projekte të shumëta që kanë të bëjnë me eksplorimin e trupave qiellore. Mirë po, planet e mija për Kosovën është që të mundohem që paktën të ndërtojmë qendrën e astronomisë pare në Kosovë që nuk ka egzistu asnjëherë, pra për mundohem si organizatë të ndërtojmë observatorin dhe planetariumin e parë, ku të tjetë një qëndër e vogët që student në zënë si dëshkëtëve qytetarë mund të vinë të projtojnë edhe të thojnë rëthasënis, të të tjesh një qëndër që se cili shteti kotës që e njo e posedon, kërpo ne nuk kemi asë një qëndër të tjilë dhe komunikon që ta bëjmë mundur, edhe
Sot jemi duke mbledh fundet të thot nga platforma GoFund, ku ka shumë të por privat, po përkohemi që të arrim një fund për të në qender astronomi. Shpresojmë që të gjeni mundësi edhe financiare edhe mbështetje për ta jetësuar, dhe themi, këtë projekt. Pra mira, je duke na parë neve, ke ndonjë televizor aty afër apo jo? Jo, nuk jam duke i pa. Mirë. Ne i pam pak më herë disa fotografi të cilat ishin të rrugtimit tënd, le të themi, në përvende të ndryshme dhe mendova që nëse je duke na pa edhe me na i komentu, po s'ka problem, se ne i pam dhe ishin mëse të qarta. Pranvera do të jesh në Kosovë ende? Do të jem në Kosovë deri me 20 janar dhe planifikoj të kthehem prapë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të vazhduar studimet. Mirë po shpresoj që të kthehem në Kosovë sa më shpejt dhe të vazhdojmë pashtu me aktivitetin tonë shkencor, pasi që edhe vitin e kaluar nuk kemi pasur as të zhvillojmë shumë aktivitete për shkak të pandemisë, prandaj kemi ndërprerë çdo aktivitet fizik që kemi Mirë po shpresojmë që të menaxhohet situata siç duhet edhe që gjendja të normalizohet edhe që të kthehemi punës së cili. Faleminderit shumë për gjitha informacionet, të dëshiroj punë të mbarë dhe shpresoj të takohemi edhe të dëgjojmë vetëm për sukseset e tua. Ju faleminderit shumë për ftesën, ishte shumë kënaqësi të jem këtu me ju. Kënaqësi gjithashtu edhe për ne. Të përshëndes Pranvera. Të nderuar shikues, ishim në këtë lidhje të drejtë për drejtë me Pranvera Hyseri, një vajzëre e cila duket se po synon me sukses të futet në shkencën e astronomisë në botë. Ndërkaq që tani do shkëputemi për pak muzikë, kthehemi pastaj me rjedhën e programit Mirëmëngjesi Kosovë. Vazhdoni të jeni në shoqëri me RTK-n.